Horoskopi ditor, 13 djetor, 2023, parashikimi i ujeve. Dashi, urani do t'ju bëj më të paduruar gjatë kësaj dite në të gjitha fushat, nëse keni një lidhje debatet, do t'je në disa momente dhe të pashmangshme, me gjitha të probleme serioze e me pasuja nuk do t'ketë. Tregoni më të shetë dhe mos unë zitoni. Ju beqarat do të mendoni se lidhja në një fush me lule do të ishte e këndshme si në ndra, por në fakt do t'ju juftoj mërzia në disa momente dhe do t'ju ju në momente të caktuara. Demi Një ide gjeniale mund t'ju lind ditën e sotme dhe mund të ndryshoj gjithë shka në jetën tuaj. Nëse keni një lidhje do të ndjeni shumë mirë se dje. Partneri do të tregojë tolerant dhe do të mundohet që t'ju bëjtë ndjeni samërat në praninë e ti. Ju beqarët asë nuk do të mbani mëndjen të krijimi një lidhje, sepse do tjeni duke ndjerë plotësimin t'uaj dhe po ashtu dhe në pun do të mirë një gjërat me qëtësi, dhe do t'i bëni që të vinë në favor. Binja, këtë, do kërkoni një gjërat të pa mundur e sot dhe do të mërziteni kur të tjerët mos u aplosin dëshirat. shirat. Mundoni të disi veten, nëse keni një lidhje perspektivat janë të mira. Nëse dini të silleni me atë që keni në krah, mund të merrni çdo gjë që dëshironi. Shfrytzoni rastin sepse partneri do të jetë në humor të mirë. Ju biçarat ka rrezik të bëni gabime duke kërkuar me ngulm fillimin e një lidhjeje. Në punë mos e humbni besimin e vetes dhe mos e mbani për vete shpresën. Gaforia. Fati do tjetë me ju gjatë kësaj dite, në të gjithë ditën ju do të inkurajohet vetja juaj nga personat të cilët do tjenë të rethuar në përdiqëmërin të uaj dhe do të merë një vjërstimë për fondu, nëse keni një lidhje, partneri do të di se si të cilët dhe të ju dhe gëzim për fondu, ju bejsharë do të keni mënyra dhe strategi i ja. Luani Djeli do t'ju japi një ide praktike sot për të arritur ato që ju dëshironi. Do t'i jepni dhe mbështetje personave që ju rrethojnë. Nëse keni një lidhje, do të ndjeni më shumë humor të mirë dhe do të ndjeni me një sy tjetër me partnerin. Ndryshe nga disa ditë më parë, ju do t'ju duket akoma dhe më shumë tërheqës. Virgjërisha, Mos kërkoni shumë nga të tjerë ditën e sotme nëse nuk jep një azir për të cilën ju do të kryoni disa situatër problematike, por nëse keni një lidhje i gjeni kohë dhe për të qëndruar me atë që keni në kra në mënyrë që marveshja dhe mardhënja juaj që keni më të mos të ftohet akoma edhe më shumë nga kraut jetër, ju bëjqarët më në fund do tjeni të konsoliduar peshorja. Mërkuri dhe Venusi do t'ju ndihmojnë dhe suportojnë që t'jeni akoma dhe më shumë të logjikshëm dhe të sinqert dhe akoma dhe më shumë prezent ditën e sotme, edhe nëse nëse ju mund të keni disa luhati tek këtu ku do të mundoni që të keni divergjenca të dhura për të patur dhe pranimin në disa gabime të caktuara. Ky do të jetë momenti për të patur ritje profesionale. Akrepi. Për ju të dashur akrep thuet se sot do t'jeni të vendosur për t'arritur gjithë shka që dëshironi nëse asë gjithë nuk duhet duke të pakalueshme, nëse jeni në një lidhje, kohë të fundit kini ditur të sileni si kur se duhet me partnerin tuaj dhe sot do t'keni qastet të mrohta dhe romantike, nga në ati jeni ende uh, personat të cilat kërkoni edhe më shumë nga vetja, por nëse jeni beqar, ju e do t'ju surprizojnë në disa takime fantastike, që ndroni në pritja për prosperitetet. Shigjetari Kjo ditë nuk ka për të qenë kurrë më mirë me disa shqetësime të mëdha të cilat janë dhe në sektorin e financave, të përfshirë gjithashtu dhe nëse keni një lidhje, shijojini çdo moment të qetë pa debate sepse ju gjithmonë ka për të qenë kështu. Pas dite do të ketë të rezik për të shtuar tensioni dhe nëse jeni bishar nuk utë të ndjeni akoma dhe më shumë lodhje si jetën të uaj rutin. Brisjapi Dita e sotme nuk do tjetë shumë e keshë, por ju duhet të shkoni që të mendoni dhe të keni një dark për të par një konsolidim. Nga krahu tjetër duhet të keni kompromise për çështje delikate. Ju duhet ta shikoni dhe jo ta fikni ato që ju dëshironi. Nga krahu tjetër duhet që të mendoni se si do të jetë më e mira për ju. Për britsja për të se do të ketë momente e konsolidime dhe do të jetë akoma dhe më mirë të mendoni gjërat të cilat ju mendoni se duhet të realizuar. Ujori Ka rezik që sot goja të flasë para mëndjes dhe është momenti i duhur për të patur tensione që të cilat mund tjenë fikur dhe janë digur nga situatat e më Nga krau tjetër është një ide kretë ndryshe për mëndjen e dikuj tjetër. Ju beqarë dë mund të mungoni me besimin të gvetja dhe ndosht ajo djegje që ne përflisit me parë ka të bëjmë me tensionin e zemrës tuaj. Uh, gjithashtu do të ndelikohen dhe financat dhe cilat do tjenë të punuara mirë. Peshqit. Sot dhe linë më një anë kokë dhe i natin për cila duhet flitet akoma dhe më shumë Kjo sili ka për të përmirësuar më ardhën një tuaj me të gjithë. Nëse jeni në i lidi, i gjërat më i disjush me partnerin do të përmirësojnë të i masi. Do të afroni akoma dhe më shumë në mbrëmi dhe do të mendoni për të dyja pare se si mu të bëni gjëra shumë të veçanta. Ju bëjqarë do të hasni dhe do të keni mosin për të hapur se më në tuaj dhe të fillon